Maratona e gjatë prej 2 vjetësh e legjitimitetit të zgjidhjes së kryetarit të Këshillit të Qarkut ka përfunduar sot në gjykatën e apelit Gjirokastër. Pas pretendimeve të prefekturës serzuara nga gjykata, ishte kandidati në garën për kreun e Qarkut Shahin Shema, që pretendonte mos legjitimitetin e kreut të Këshillit të Qarkut Sulem Muçobega, që prej zgjidhjes së tij nga bashkia Tepelen. Në seancën e drejtuar nga gjyqtarja Irena Brahimi, pala akuzuese nuk është paraqitur në sallë, ndërkohë që avokati i mbrojtjes i Sulem Muçobegës, zoti Thimio Konde, kërkoi nga trupi gjykues ndryshimin e vendimit të gjykatës rreth gjyqësor Gjirokastër, duke vendosur rrëzimin e padisë të paditësit Shahin Shema kundër Këshillit të Qarkut, Gjirokastër, si dhe pushimin e gjykimit të çështjes kundër Këshillit Bashkiak Tepelen. Në fund, gjykata pranoi kërkesat e palës mbrojtëse, duke mbyllur përfundimisht kalvarin e gjatë të gjyqeve. Ndryshimin e vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Gjirokastër, duke vendosur përfundimisht në këtë mënyrë: rrëzimin e padisë së padisit Shahin Shema kundër Këshillit të Qarkut Gjirokastër. Së dyti, pushimin e gjykimit të çështjes me përsa i përket Këshillit Bashkiak Tepelen. Dua që sinqerisht ta cikloj me forcë që një thirrje miqësore dhe shoqërore u bëi të gjitha atyre personave që i skenuan këtë veprim, ti shikojnë gjërat më me hapësirë. Nga ky moment dhe në vazhdim, për mua ka rëndësi ti ushtrohem dhe ta realizoj atë detyrë që më kanë garkuar me përgjegjësi shumë të plotë. Gjyqet le t'i ngelen skaluarës, e ardhmja ime është të funksionoj dhe të vazhdoj detyrë. Me bindje them që maratona e gjyqeve nuk e ka penguar funksionimin normal të Këshillit të Qarkut. Këshilli i Qarkut ka funksionuar në bazë të ligjit mbi pushtetin vendor dhe do të vazhdoj kështu. Ne, thashë edhe njëherë, i kemi lënë më njanë maratonën e gjyqeve, ne kemi vazhduar detyrën në bazë të ligjit. Maratona e gjatë e gjyqeve për kreun e Këshillit të Qarkut Gjirokastër nisi më njëherë pas zgjedhjeve lokale të 2011-s, ku zgjodhen krerët e rinj të bashkive dhe komunave. 13 seanca gjyqësore Këshilli i Qarkut i ka zhvilluar me prefekturën Gjirokastër dhe 7 seanca me kandidatin e garë Shahin Shema.